A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun dhul xhelal, selam e salavat për Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë inshallah me pjesën që na ka mbet tek forca argumentuese e Kuranit. E kena mbet tek shembuj praktik të argumentimit kuranor. Na i kena përmend disa prej këtyre shembujve edhe dje, duke i shtjegu, duke i shpjegu e duke i shtjellu metodat të cilat i vën në funksion Kurani fisnik kur argumenton çështje të ndryshme. I kena përmend disa prej këtyre prej këtyre metodave, mirëpo jo të gjitha. Domethënë e kena parasysh që kjo çështje, pra qysh është ar Kurani argument edhe kur është e tek është, është çështje shumë e gjerë dhe shumë e thellë dhe është prej temave të përveç usuli fikhit, i përfshin edhe degë tjera të elementëve fetare, përfshin edhe dituri tjera të të fesë islame. Mirëpo na i kena marrë dhe kena përzgjedh që ato që janë më kryesore, edhe kena përmend që ato që përsëriten më së shumti, në mënyrë që pak a shumë me u fut në këtë shkencë, mirëpo askush mos mendojë që me qekaq u kry, domethënë çështja e Kuranit më është e qartë dhe s'kem nevojë kurrgjë më shumë me marr përtej kësaj. Ë Meqenëse kena përmend këto disa prej këtyre shembujve, këtë pjesë paku derisa dalim tek dyshime, kisha pas qejf ka pak edhe ndërhyrjen e juj, pra edhe kontributin e juj, që ta që që, që ta mbajmë pra interaktivitetin edhe ë meqenëse është ora e parë, zakonisht ata që kanë pushu mas sabahut janë hala nuk janë kthjellë mirë, kështu që duke qenë kështu të pjesëmarrës aktiv, inshallah edhe e largojmë gjumin. Ë Këto janë disa prej shembujve që i kom marrë, janë 6 sosh. Është ajete që Allahu argumenton ekzistencën e Zotit, edhe formën qysh argumentohet dana me pa, është njëshmëria e Zotit, i kena përmend këto, është autenticiteti i shpalljes, pra që kjo shpallje është autentike prej Allahut, është argumentimi moral edhe shpirtëror, ndikimin që e ka Kurani në shpirtin dhe zemrën e njeriut, është rasti i debatit të Ibrahimit alayhis salam me mbretin e kohës së tij. Edhe në fund i kena një shembull nga koha jonë, këto inshallah ja u shpjegoj se qysh ka ndiku Kurani fisnik tek njerëz që kanë jetu, domethënë deri deri shumë afër me neve. Për ekzistencën e Zotit e kena përmend këtë ajet. Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Domethënë, a mos vallë ata janë krijues, krijuar nga hiçi apo mos janë ata krijues të vetvetes, a mos vallë ata kanë krijuar qiejt dhe tokën, nuk është kështu, por ata nuk janë aspak të bindur. Kush mundet me na ndihmu pak me na tregu çfarë forme argumentimit është kjo? Domethënë Allahu qëtu, nëse i lexojmë këto ajete, kurrku nuk po thotë që Zoti ekziston. Tekstualisht, pra, a mos vallë ata janë krijuar nga hiçi apo at, at, mos janë ata krijues të vetvetes, a mos vallë ata kanë krijuar qiejt dhe tokën, nuk është kështu, por ata nuk janë aspak të bindur. Pra nuk veç është tu e mohu. Nuk po thotë kërku që Allahu është krijuesi. Në qëto ajete. E qysh qysh e kuptojmë që Allahu është krijuesi? Po po Ilber. Ti e ke përmend domethënë që e, nëse nuk ka diçka të krijume për me kriju, këtë domethënë vetëm Allahu mund me bo, jo Po. A mundet mundet edhe dikush tjetër me shtu? Diçka? Kjo vjen në mënyrë deduktive. Qysh? Po, ama çka i bjen deduktive? Deduktive për Allah për shembull të të ose të vjen një shembull, po. i cili të lën me nënkuptu rezultatin e saj. Për shembull, e përmend shembullin e shiut. Po, le të le të përmbajmë në këtë shembull. Sa ajo është me na me sqaru deduksionin, po. Po. Kjo i bjen se nëse ti je krijum, automatikisht u kon një shkaktar i krijimit tënd. Po. Pra, Allahu i madhnum i sjell disa pyetje retorike. Po. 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 Por në. Ti dje po të shpjegu domethënë krijimin nga asgjë. Po. Edhe po po krijim vetëdijësues. Po. A a ki a është të të dosh kështu që drejtim? Jo, domethënë ë Allahu i madhnum na i bjen disa opsione të cilat janë absurde. Pra, a ka mundësi që njeriu dikush u kriju prej hiçit? Jo, s'ka mundësi. A ka mundësi që dikush e ka kriju veten? Jo, s'ka, s'paska mundësi. A ka mundësi dikush me kriju ndërsa vetë është i krijum? Jo, s'ka mundësi. Atëherë mbetet vetëm një opcion, edhe pse nuk është përmend që është i saktë. Domethënë, pse Allahu në këtë formë, domethënë, argumentohet, për shkak se me ta provoku ty e, mendjen, që ti me qitë në funksion mendjen tënde. Sepse nuk po të thotë rrjedhimisht se ka mujt Allahu me të thënë vetëm Allahu është krijuesi, pik. Edhe u kry mo. Mirëpo, kur t'i jep ty opcionet. të cilat masi analizon janë të pamundura, atëherë me mendjen tënde ti vjen në përfundim që ë nuk ka mundësi me ekzistu na dhe gjithçka që ekziston ndryshe, veçse me krijimin e Allahut të lartësuar. Besoj që është i qartë si shembull, si shembull prej metodave, metodave që i përmend Kurani fisnik. E kena shembullin tjetër që ka të bëjë me tash me, me tauhidin, me monoteizmin, pra me njëshmërinë e Zotit. Thotë Allahu në Kur'an, "Lau kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata, fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun." Thotë, sikur në qiejt edhe në tokë të kishte zota tjerë përveç Allahut, si qiejt ashtu edhe toka do të shkatërroheshin. Qoftë i lavdëruar Allahu, Zoti i fronit dhe i lartësuar mbi çka ia veshin atij. Edhe këtu, Allahu i madhëruar nuk po thotë që është vetëm një Zot. Apo? Domethënë, në qëto ajete nuk ka, në qëkëtë ajet nuk ka shprehje që Allahu është Zot i vetëm, ose Allahu është i adhuruar i vetëm, nuk e kena. Nuk e kena, mirëpo, na e bjen një situatë e cila është e pamundshme. Kush don me e shpjegu pak? Qysh e, qysh e kuptojmë, qysh vim në përfundim që ka vetëm një Zot duke marrë parasysh këtë ajet? Po, po Elber? Domethënë, për i më herë, se se Lidia ke përmend që Nëse do të kishte domethënë dy zota, njëri do të kërkojë diçka ndryshe, tjetri ndryshe, me formu ose me kriju ose me Po, domethënë ky është argumenti ndryshe njihet edhe argumenti i unitetit të rregullit. Domethënë kur ka e, një trajtshmëri, secili rregull brenda një tërësie të rregullave. Pra, E shohim që gjithmonë nata dhe dita është e parashikueshme. Pse? Se Allahu e ka caktu mënyrën qysh me lëviz trupat qiellor që në kohë të caktuar me u bo natë dhe në kohë të caktuar me u bo dita. Pra, i ka përcaktu sakt qysh duhen me lëviz trupat qiellor me një rregull të caktuar. Sikur të kish pas edhe një zot tjetër, i kishin bo nashta një javë me kon kështu e një javë me kon ashtu. Kjo është nëse ishin kon të marrun vesh dy zotna. Por nëse ishin kon luftë me njëri tjetrin, njëri kish bo mina për inatit një zotit parë kish bo qysh kish dash vet, e ky tjetri kish bo për inatit zotit tjetër qysh kish dash vet. Fakti që nuk ka inat, domethënë fakti që nuk ka çrregullim, fa, fakti që nuk e, prishet harmonia e mbarvajtjes së botës në tërësi, është argumenti më i fortë që është vetëm një Zot. Se në argumentin e parë, thamë që duhet me kon dikush, diçka, e jo domosdoshmërisht një, po i pakrijum me mujt me kriju. Apo, apo? Në, në shembullin e parë. Tash në këtë shembull thot që ai që duhet me kon i pakrijum në mënyrë që me mujt me kriju, duhet me kon veç një. Se me bo me kon ma shumë, atëherë i kishim pa diskrepancë, edhe kishim pa, domethënë, shenjat e dy krijuesve, e në fakt na po shohim vetëm shenjat e, e një krijuesi. A keni a keni të qartë këtë pjesë apo? A është e qartë? Nëse ka naj paqartësi, unë kam qejf që me sqaru, sepse mas këtyne shembujve dalim te dyshime. E s'po kam qejf me dal te dyshime pa e kuptu të saktën. Kështu që është shumë e rëndësi, nëse keni diçka të paqartë, me m'nal edhe me më pyet. Prandaj edhe Surja Kul hu Allahu Ahad, që e dim krejt, është surja, domethënë, që ka përshkruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka vlerë një tretës të Kuranit. Pastaj qysh një tretës të Kuranit, s'dona me u nal në tefsirin e surës, po për shkak të atributeve të sakta që i përshkruan Allahu të madhëruar. Në këtë sure thotë Allahu pra Kul hu Allahu Ahad, thuaj Allahu është një. E thotë shprehimisht këto që nënkuptohet te këto ajete. Allahu Samed, Pra ai është absoluti. Çka i bjen Samed? Dikush për të cilin krejt kanë nevojë ndërkohë që ai nuk ka nevojë për askënd. Lem jelid wa lem juled. Nuk ka lindur, as nuk është i lindur. Pra, rrjedhimisht, sikur të kish pas një zot i lindur, sikur të pas një zot i lindur, edhe ai ish kanë zot. E pastaj ishin kon dy. E kur ishin bo dy, pastaj kishin pa qat mungesë të harmonisë në ekzistencë. Po fakti që s'ka mungesë të harmonisë, mirëpo gjithçka është në harmoni, na neve na bën me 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 kuptu që është vetëm një Zot i vetëm, edhe thot Allahu wa lam yakul lahu kufuwan ahad, edhe askush nuk është i denjë as në shkallën e krahasu, krahasueshmërisë me Allahun. Çka i bjen që kjo? Kërkush s'është i denjë që me hyp as në shkallën e krahas, krahasueshmërisë me Allahun e Madhëruar. Qysh qysh e them me fjalë hala më të thjeshta? Domethënë, a, a ka dikush me, me thënë diçka? Jo. Domethënë, kurkush nuk është diçka në ligën e njëjtë që me mujtë mu krahasu. Allahut i takon shembulli më i lartë. Ama për shembull nëse e marrim naj sport, ku e di unë, me marr për shembull boksin. Është me kilogram duket i kanë aty. Po. Tash një fëmijë i porsalindur. Nuk mundet me hy as në kategorinë, domethënë në ligën e atyne që janë ma të fortë, sa është pesha, 100 kg, ku e di unë. Në atë, nuk mundet as me hy në atë ligë. E jo më me konë i fundit në listë, po as nuk mundet me hy në, në qatë listë. Edhe një krijesë, sepse gjithkush tjetër përveç Allahut është krijesë, nuk mundet as me hy në listë që m'u krahasu me Allahun. E lëre më që me konë, domethënë, pastaj me, me krahasu, është ma i fort Allahu, është ma i fort dikush tjetër. Për shembull, shumë herë gabojnë njerëzit dhe thonë, e shohin sikurse Allahun edhe Iblisin rival. Domethënë është Allahu, edhe në anën tjetër është Iblisi. Edhe kjo domethënë është shumë e, e padrejtë ndaj Allahut edhe domethënë shumë me, me mendësi e cekët. Iblisi është i krijuar. Me dashtë Allahu e bën pluhun, qysh ka me bën ditën e, e gjykimit. Po Allahu e ka afatizu për një urtësi të caktuar. Pra, nuk është as në ligë që me mujtë mu krahasu, prandaj Allahu thot, ve lem jekun lehu kufuven ehad. Një argument tjetër që Allahu i madhërum e, e bjen është për profecinë dhe autenticitetin e shpalljes, thotë Allahu në Kur'an, "Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun." Para këtij ti o Muhammed nuk kishe lexuar kurrfarë libri as që kishe shkruar gjë me dorën tënde, përndryshe ndjekësit e së pavërtetës do dyshonin. Ky është shembull i ri që nuk kena përmend dje, e ky ka të bëjë me vërtetimin që Kurani është prej Allahut të Madhërum. Thotë Allahu i Madhërum, me thon pika ma e dobët, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka asnjë pikë dobët. Allahu e ka kriju në qatë formë, edhe e ka rrit në qatë formë që mos me pas asnjë pikë dobët, edhe s'kan as ku mu kap kundërshtarët. Po kur dojnë mu kap diku kundërshtarët për me ofendu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, thonë ai nuk ka ditë as shkrim lexim. E pikërisht fakti që s'ka ditë as shkrim lexim, nuk keni material që me akuzu, me thonë e ka shkru Muhammedi alaihi salam Kur'anin. Qysh mundet me shkru Kur'anin dikush që s'din as me shkru as me lexu. As mundi me thonë që e ka kopju, Domethënë e ka marrë e ka lexu diku tjetër, ndonjë libër tjetër dhe pastaj e ka kqyr në bazë të asaj e ka e ka e, domethënë u bë sikur po i shpallet Kurani. Prandaj Allahu i madhërum atë dyshimin të cilin kanë mujt me edhe e kanë qit, prapë pretendojnë përkundër këtij ajeti, domethënë prej prej cektësisë së tyre e pretendojnë kët kët gjë, mirëpo, domethënë ja kjo i kthehet atyre. Për shkak që pra Allahu i madhërum i i i demanton ata me kët në këtë formë ku duke tregu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe me pa dasht me shkru s'ka mujt me shkru. E lëre më që u kon, domethënë ka edhe teste tjera në librin e Allahut ku e shohim që është e, fjala e Allahut të madhërum. Gjithashtu Allahu Allahu i madhërum në këtë temë e bjen edhe sfidën, të cilën e kena përmend dje. Pra nëse po thoni që Kur'anin e paska shkru një njeri, Atëherë hajde shkruajeni edhe ju. Bëni edhe një Kur'an. Pastaj u ardh sfidën, s'muni me bo këtë Kur'an, hajde bëni bile, bile 10 sure. S'muni me i bo as 10 sure, po hajde bëni bile vetëm një sure të vetme, edhe aty domethënë historia është argument që kanë kanë dështu. Shembulli tjetër prej forcës argumentuese të Kuranit është ky shembull që ka të bëjë me qetësinë të cilën Kurani fisnik pra ia jep njerëzve. Thotë Allahu në Kur'an, Allahu nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan. Allahu është ai i cili e ka shpallë fjalën më të bukur në formën e një libri, pjesë të cilës i ngjasojnë njëra tjetrës, pra nuk kanë kontradikta mes njëra tjetrës. Mathaniya takhsha'iru minhu al-julud minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Prej tij thot U rrënqethen lëkurat atyre që i frikësohen Zotit të tyre e madje, mandej qetësohen lëkurat edhe zemrat e tyre kur përmendet Allahu. Ky libër është udhëzim i Allahut, nëpërmjet tij Allahu udhëzon kë të dojë, ndërsa ata që ndërsa atë që Allahu e shpie në humbje s'mund ta udhëzojë askush. Ky libër, ky, domethënë ky ajet, më falni, ë e jep një konstatim. Thotë besimtarët kur të lexohen, kur ta lexojnë Kur'anin, afektohen prej tij. Edhe kjo është diçka të cilën na e shohim edhe dëshmojmë. Mu më ka ra për shembull me me u fal mas mas dijetarëve, le të themi mas hoxhallarëve, elhamdulillah Allahu më ka begatu, edhe thuaj se nuk e kom ni asnjëherë tu e lexu El Fatiha në Elhamdulillahi Rabbil Alamin e mos me domethënë me zor me mujt me qit qit deri në fund prej të kajtmes që e ka pas prej kuptimeve që i ka kjo sure. Edhe kjo e vërtetohet prapë tek ajeti që Allahu thot innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, vërtet Allahut i frikësohen prej robërve të tij dijetarët. Për shkak të kuptimeve të mëdha që i ka. Hajde gjejmë një libër tjetër, i cili është qaq i fortë, saqë sa herë ta lexon një fragment, ti emocionohesh prej tij. Për shkak të kuptimeve të thella që i ngërthen. Pra, kjo është njëna prej aspekteve të këtij të këtij të të Kuranit fisnik, i cili është i veçantë në krahasim me gjithçka tjetër. E Allahu i madhnum na e bjen këtë tipar të Kuranit fisnik. Thotë qe ku i keni, testojeni, provojeni, bëni shke, bëni matjet e juja, nxjerrni fakte shkencore dhe këqyreni a muni me gjetë diçka tjetër që është e ngjashme me Kur'anin fisnik. Pra, Allahu i madhnum në këtë ajet ndër tjera thot i ka dy funksione Kur'ani fisnik. Edhe subhanallah, domethënë nëse i këqyr edhe analizon, të dyja këto i shfrytëzojnë më së shumti njerëz që janë më afër Kur'anit. E para është thotë që i rrënqeth lëkurat edhe zemrat, bën me u dridh, me u tut. Paramendo kur i lexon ajetet e xhehenemit, edhe ti ja nis me mi parafytyru në mendjen tënde çka çka i bjen me kon xhehenem. Çka i bjen me kon lëndë djegëse e xhehenemit bashkë me gur. Pra Allahu i madhnum thotë që lëndë djegëse e xhehenemit, pra benzina e xhehenemit janë njerëz edhe gurë. Veç ti mendon qëto, domethënë edhe pastaj e sheh dobësinë edhe vogëlsinë tënde në raport me gjithçka tjetër. Në anën tjetër, e lexon për shembull ajetin që Allahu i fal krejt gjynahet, krejt mëkatet. Edhe mas këtij frikësimi e ndjen një lloj të qetësisë, rahatisë, e gjen një prehje dhe gjen një strehë. A ka diçka tjetër që është e ngjashme me këto? Jo, s'ka asnjëherë. As hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk e kanë këtë këtë rol. E lëre më fjalët e fjalët e dikujt tjetër. Ë uh, ajetet pastaj që tregojnë për qetësimin e frikësimin e ka të shumtë, mirëpo unë e kam marrë vetëm këtë shembull, i cili pra e konstaton një rregull, edhe që është një prej mënyrave që argumentohet Kurani, Kurani fisnik. Shembulli i, i debatit mes Ibrahimit alayhis salam edhe mbretit Tiran. Ky është një kush e kush u kanë për sabah në xhami, hoxha na i ka lexu ai pikërisht ajetet, këto ajetet në namazin e sabahut, hoxha Vedat, Allahu e shpërbleft. Pra, ky është një shembull i ë debatit që ka pas Ibrahimi alayhis salam me mbretin. Edhe Kurani fisnik na e tregon neve mënyrën qysh kanë debatu pejgamberët me kundërshtarët e tyre, duke i pas parasysh, duke i pas parasysh mësimet e Allahut të Madh, duke duke u frymëzu prej Allahut të Madh. Pra, ndër tjera, Ibrahimi alayhis salam pra i, i, thot Allahu i Madh, idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Pra, kur Ibrahimi i ka thënë mbretit, Zoti jem është ai i cili ngjall edhe vdes, pra jep jetë dhe shkakton vdekje. Qala ana uhyi wa umit. Ka thënë ky mbreti edhe unë Jam ai që jap jetë dhe shkaktoj vdekje. Edhe ka demonstru. I ka pas dy të burgosur, i ka thirr. I ka thënë hajdeni këtu. I ka thënë ti je i liruar. Tha, tha këtij ja kom dhënë jetën. Këtë tjetrin, tjetrit i ka thënë këto mbyteni. Thot këto këtij i kom shkaktu vdekje. A, domethënë, a është e logjikshme që kjo formë argumentimit? Aspak. Mirëpo, Ibrahimi a.s. nuk ka vazhdu me debatu me to, nuk ka dash me ra në nivelin e tij. Sepse kjo nuk, nuk ka kurrfarë sensi. Me myt njerin edhe me thonë, unë e kom shkaktu vdekjen, ndërkohë që një njeri që e ke të robru me, me e liru, me thonë, unë e kom shkaktu jetën, apo ja kom dhënë jetën. Atëherë, Ibrahimi a.s. ja bjen një tjetër sfidë, e i thotë, në kofshe Zot përnime, qysh po pretendon, atëherë, hajde më përmbushe këtë sfidë, e thotë, kale Ibrahimu fe inna Allahe jeti bi shemsi min el mashrik. Thotë, ka thonë Ibrahimi, Allahu, pra Zoti jem, vjen me diellin prej lindjes, fa'ti biha min al-maghrib. Hajde ti prej perëndimit. A, a, a po pretendon fuqinë absolute, apo pretendon, apo pretendon që je Zot absolut që kontrollon gjithësinë? Shumë në rregull. Po të besojmë edhe na. Hajde bëne diçka prej veprimeve që i bën vetëm Zoti. Hajde ktheje përmbys botën. Hajde të del dielli në anën e perëndimit, le të lind në anën tjetër. Atëherë Fa buhita alladhi kafar, atëherë thot ai mohuesi mbeti gojëhapur, edhe pastaj thot Allahu në fund thot Allahu nuk i udhëzon ata që janë keqbërës. Ibn Kathir Allahu e mëshiroftë kur e shpjegon këtë ajet thot mbretit arrogant iu pre fjala dhe s'pati kundërpërgjigje. Kështu argumenti i Ibrahimit u bë i qartë dhe triumfoi, Allahu nuk i jep argument padrejtëve në dobi të tyre. Pra Allahu nuk i lën me fitu me argumente. Munden me fitu për shkak të forcës fuqisë që e kanë, e cila vjen si pasojë e shkaqeve që i kanë marrë. Pra, nëse dy, një musliman e jo musliman janë në garë për diçka, apo janë në dyluftim, uh, kush i merr shkaqet që ai fiton? A, kush i merr shkaqet që ai fiton? Pra, kush pregaditet që ai fiton? Se kjo, këto janë ligjet e kësaj bote, nuk munden me u thy. Allahu i ka vendosur këto ligjet. Mirëpo, argumentet kundër fesë nuk mundet me i. me e mujt. Nuk mundet me e mujt fenë, mundet me e mujt një përfaqësues të feje i cili nuk është pregadit qysh duhet. Mirëpo asnjëherë nuk mundet me e mujt doktrinën, nuk mundet me e mujt fenë, sepse ajo është, qysh thonë anglisht, bulletproof. Domethënë, s'ke, s'ke ka, ka, ka i mëshon. Sepse është prej Allahut madhërum. Në tona anët është e, është e fortë dhe s'ke kurku, domethënë, ku me depërtu, apo me gjetë një diçka më të vogël, ku mundesh me, me u kap, e aq më pak në Kuranin famëlartë. Edhe, për me e përmbyll pjesën e shembujve, po e përmendim një shembull nga koha jonë, për me ilustru pra ndikimin e Kuranit fisnik. U kon një mjek francez i shekullit 20, pra shekullit kalum, muj me ja shqiptu keq emrin, Maurice Boiseli. Ky, domethënë, e ka marrë me studiu Kuranin me qëllim që me i gjetë kontradiktat në to. Meqenëse u kon mjek, është koncentru shumë në pjesën e, e që, ka, që ka pas bëj me mjekësinë. Edhe i ka ardhë te ajetet e krijimit të njeriut, etapave që i, që i kalon, domethënë, njeriu në barkun e nënës së tij. Kur i ka marrë dhe i ka analizu, domethënë, ka mbet pa fjalë edhe ka thënë nuk gjej në Kuran asnjë fakt që të jetë i papajtueshëm me shkencën moderne. Edhe transmetohet thuhet që e ka pranu islamin, nëse ka pranu islamin, Allahu e mëshiroftë e faltë, po ajo që që na intereson neve këtu është që Kurani pra, nëse e merr edhe studion, nuk edhe nuk nuk e studion me qëllim vetëm me kundërshtu. Po edhe nëse e studion me qëllim me kundërshtu, edhe e keni korrektësi të brendshme, s'ke çare pa u bind në vërtetësinë e tij. Mirëpo, nëse ti mundohesh veç mi këqyr, mi kap një segment aty këtu, edhe pastaj me nxjerr prej kontekstit qëllimisht edhe me vetëdije, po nuk mundet me të bë dobi. Përndryshe, nëse ja kushton një pjesë të jetës tënde, edhe nëse nisesh me nijet të keq, edhe nëse nisesh me mendje të keqe, Kurani fisnik ta ndreq edhe ta shëron. E çka është puna nëse nisesh me nijet të mirë, edhe nëse nisesh me me mendje të mirë. Pra, padyshim që Kurani fisnik t'i hap dyert e kuptimit edhe gjithashtu të, të shton shumë bereqet në jetën tënde. Ky pastaj, meqenëse u kon shkencëtar, e ka shkru një libër Bibla, Kurani edhe Shkenca, edhe aty pastaj i ka pru argumentet më të forta për komunitetin shkencëtar, jo besimtar që u kon. Se për neve nuk ka nuk ka pas nevojë, për neve është e qartë. Na jena të bindur që është fjala e Zotit. Po për komunitetin e tij, domethënë që janë kon shkencëtarët, i ka pru argumente të prekshme dhe fakte të prekshme, prej cilave tash shërbehemi edhe na. Edhe na shërbehemi me përfundimet që i ka bo ai, i cili, domethënë, në mënyrë të paanshme, e i ka vlerësu ajetet të cilat janë në Kur'an fisnik, duke i përballë me zbulimet apo gjetjet shkencore, edhe nuk ka gjetë asnjë dallim apo asnjë diskrepancë mes tyre, e Allahu domethënë këto na e ka paralajmëru. Edhe kjo vazhdon domethënë, se thot Allahu i madhëruar në Kur'an, "Wa sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq." Ne kena me ju tregu atyre shenjat tona në hapësira në hapësirat tok, tokësore e qiellore, si dhe në vetvete derisa t'u bëhet plotësisht e qartë se ai Kurani është e vërteta. Pra, përmes këtyre shembujve kjo na dash me me ilustru që qysh Kurani fisnik i përdor ë ajetet, argumentet dhe në çfarë forme argumentohet, e kjo krejt e qet në pah forcën argumentuese të Kuranit. Tash inshallah do na me u ndal tek dyshimet rreth Kuranit fisnik, do na me pas parasysh që asnjëherë nuk mundesh me mbledh gjitha dyshimet. Po mundesh me i përmbledh disa kategori të dyshimeve, disa lloje të dyshimeve, me ju kundërpërgjigj atyre, e rrjedhimisht pastaj me e pa që secili dyshim tjetër nuk ka kurrfarë relevance. Sepse nëse e merr 1 2 3 dyshime, edhe ato e sheh që nuk qëndrojnë, atëherë pjesa tjetër e dyshimeve gjithashtu nuk qëndrojnë. Ë unë jam mundu me zgjedh dyshimet që janë më të rënda apo më të këqija. Në mënyrë që nëse i përgjigjemi atyre, dyshimet tjera më të lehta nuk kanë nevojë as me me e kthy kryt rreth tyre. Ë Sa i përket dyshimeve, pra do na me i marr pesë kategori të dyshimeve që i kanë mm, kundërshtarët apo mohuesit apo jo besimtarët lidhje me mm, Kur'anin fisnik. E, dyshimi i parë ka të bëjë me origjinën e Kur'anit, pastaj janë, janë është dyshimi i dytë është pretendimi për kontradikta, pra Kur'ani ka mospajtime sipas tyre. E treta është kontradiktat apo mospajtimet e Kuranit me shkencën si dyshim. E katërta, a është pra Kurani i njëjtë që e ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që e ka pas Abu Bekri, Omeri, Othmani dhe që e kena na sot. Edhe e pesta, a vlen Kurani edhe për kohën tonë. Pra kjo pak a shumë janë këto janë pesë kategori të dyshimeve. E pastaj brenda tyre ka ka edhe dyshime të shumta. Dyshimi i parë, a ka Kurani burim burimin hyjnor? apo është vepër e njeriut. Ë shumë prej pretenduesve, të cilët nuk janë rrjedha fort me personalitetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po thjesht mundohen me krahasu Kuranin me Biblën për shembull. Nuk e ka studiu Kuranin, po vetëm thjesht prej pe largit, edhe e kqyr historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me qëllim që me gjet diku ku mundet m'u kap, ë vijnë edhe thonë që Kurani është i shkrum prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për shkak që në Kur'an gjejmë gjërat që janë të njëjta sikurse ato që janë në Bibël. Pra i gjen tregimet e njëjta që i ka përmend Bibla, i gjejmë edhe në Kur'an. Madje madje thonë në Bibël najherë janë shumë më të gjata, Kur'ani i ka i ka shkurtu. Pra kjo është pretendimi i tyre, e ku i ka mësu thon mbas tyne ë ku i ka mësu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këto thotë i ka mësu prej Behiras, nëse dini, nëse jeni ngjarje me historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkon në Sham dhe nalet një prift, u kon një Behira një prift, edhe aty u kon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë i ri, e, nëse s'jam gabim rreth moshës moshës 3-14 vjeçare ose edhe pak më i ri, edhe pse ka pasaj mospajtime mes historianëve sa u kon mosha e saktë, gjithsesi, pra u kon një moshë shumë të shumë të re, e ka pas një takim tepër të shkurt, e thonë që ky e ka mësu, edhe pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka shkru Kur'anin vet, edhe mësuesi tjetër i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam u kon Waraka ibn Nawfal, që u kon pra kushëriri i Hatixhes, Allahu qoftë i kënaqur me të. Edhe thot ky e ka e ka mësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, meqenëse ky u kon i lexuar prej feve të tjera. Ky është pretendimi i tyre. E cila është kundër kundërpërgjigja jonë? A keni dikush ndonjë kundërpërgjigje ndaj kësaj? Po, mirëpo thonë që i ka mësu prej, prej këtyne, ata e kanë tregu. A domethënë, s'ke nevoj, s'ke nevoj me, me, me shkru, domethënë, se pejgamberi a.s. prapë nuk e ka shkru Kuranin, ja u ka diktu shokëve, po. Në qoftë se ti ki kontradikta dhe gabime në Bibël, pse s'i ka marrë edhe ato? Lumt. Kjo, po, kjo është një pikë shumë e fortë. Pra, meqenëse nuk ka uh, kontradikta në Kur'an, qysh ka kontradikta në Bibël, domethënë që burimi nuk është i njëjtë, sepse s'paku në Bibël ka shumë kontradikta. S'paku bile një e kish kap në mesin e, e gjithë atyne. Pra kjo është njëna prej prej uh, shembujve të mirë. Uh, mirëpo Kurani fisnik, qëto dyshime që ata i kanë pas, i përmend vetë Kur'an. Pra, Allahu i madhërum vetë i përmend Kur'an. E me konë një dyshim i fort, ti nuk e qet vetë qato. Pra me konë dikush që të akuzon për diçka, që te na thonë e ki mizën në kapuç, domethënë ti nuk e qet qato. Thot Allahu në Kur'an, "Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila." Thot ata thonë këto janë prava të popujve të lashtë, të cilët i ka vënë të shkruheshin e t'i lexohen atij në mëngjes e mbrëmje. Pra, Allah e ka përmend kët edhe e ka lënë që me konë në Kur'an. E prej fakteve më të forta që uh, kjo uh, nuk qëndron, e para është që Allahu i madhnum edhe pse i ka bur, kësi histori të ngjashme sikurse në Bibël, kjo nuk është argument kundër Kuranit, po është argument për Kuranin. Sepse na nuk pretendojmë që libra tjerë i ka shpallë një Zot tjetër e Kuranin e ka shpallë Allahu. Meqenëse Allahu i ka shpallë dhe libra tjerë, doemos që duhet me pas ngjashmëri edhe me librin e fundit që e ka shpallë. Pra kjo është argument për neve e nuk është argument kundër neve. Mirëpo, librat e mëparshëm ka ndërhy dora e njeriut. Rrjedhimisht ato janë dëmtu në aspektin e e mënyra qysh e ka shpall Allahu i madhnum. Ka ndërhyrë dora e njeriut. Prandaj gjejmë kontradikta për shkak që ka ndërhyrë dora e njeriut. Kur themi ka ndërhyrë, nuk i bjen që e kanë shkruar prej fillimit krejt. Pra ti ndërhyn në një përmbajtje që tashmë ekziston. Nuk ndërhyn në diçka që nuk ekziston fare. Pra kjo është argument për neve, nuk është argument kundër neve. E dyta, i shohim që po Këtu si si argument, domethënë, po. Ajo pjesa te historia me Omerin, no? që vjen me atë pjesën e Tevratit, edhe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam drejtohet që, domethënë, edhe Musa alayhis salam të kish kon këtë kohë s'kish pasur tjetër besim me pasu. Po. Po Allahu është problem. Po është një pjesë tjetër që unë deshta me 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 vazhdu, ka të bëjë me rrëfimin e ngjarjeve. Që ata që aty e kanë dhimbjen më shumë, domethënë Kurani fisnik e bën rrëfimin e saktë. Ndërkohë që në Bibël rrëfimet për pejgamber janë blasfemike. Domethënë, për shembull për Musain alayhis salam, kur e merr, ja përshkruajnë të metat trupore të cilat nuk i ka pas. Ose për pejgamber që s'du me përmend për shkak të respektit që na e kena e rujmë për pejgamber, domethënë i përshkruhet që ka bo zina. Kjo është mënyra më ofenduese për me i rrëfy për pejgamber, është mënyra më blasfemike. Neve pra nuk na lejohet me pas kësi mendime. Kurani vjen çka ta bjen rrëfimin e saktë. Ju keni lexuar njerëz për për filan pejgamberin, për Nuhun, për Ibrahimin, për Junusin, për Davudin, për Sulejmanin, i keni lexuar në dhjatën e re e, e të vjetër, i keni i keni lexuar në psalmet e Davidit që i thonë. I keni lexuar mirëpo ka pasaktësi. E qysh është e sakta, atëherë e marrim vesh prej Kuranit fisnik. E treta, njëjtën ngjarje mundesh me e përmend në dy vende të ndryshme, mirëpo me qëllime tjera didaktike. Çka i bjen didaktike? Me qëllime tjera pedagogjike, me qëllime tjera për me ia mësu dikujt. Pra e përmend njëjtën ngjarje, mirëpo, mirëpo ke për qëllim me nxjerr mësime të ndryshme. E Kurani fisnik i nxjerr mësime të ndryshme prej atyre që mendo, mundohet me nxjerr Bibla në shumicën e rrëfimeve që i ka janë te Kurani fisnik. E, edhe e fundit, që është ma e forta prej krejtve, është nuk regjistrohet asnjë reagim i krishterëve apo i hebrejnve që me i thonë Muhammed alejhi selam ti na i ki marrë prej neve. Domethënë, nëse i kish marrë prej tyne, ata mas pari kishin reagu. I kishin thënë që to që ti që je tu i thënë, na i kena, ti i paske marrë prej neve. A jo gatishmëria e tyre për me pranu islamin, për me pranu Kur'anin, nuk u kon pse i kanë marrë prej tyre, po i kanë u kon prej inatit edhe arsyeve tjera. Pra nuk kanë pranu, nuk hebrejt për shembull nuk kanë mujt me paramendu që një arab m'u bo për ta pejgamber. S'kan dash me e pranu këto. Nuk kanë thënë që jo jo, që to që je tu e thënë ti na i kena në librat tonë. E, e kjo është domethënë e, përgjigje, unë besoj që e pamposhtshme. Nëse i marrim këto komponenta, edhe tjerë ka, mirëpo nëse i marrim këto kryesore, nuk ka mundësi domethënë që ky pretendim me qëndru edhe edhe bjen edhe falënderimi i takon Allahut të madh. E veçanti nëse kena parasysh pastaj edhe e, vet historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Qysh ka mundësi që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për 40 vjet mes popullit vet, me u qujt El Emin, besniku, me ja dhënë emanetet me i rujt, e mas 40 vjetë ky me ja nis me rrejt. A e dini naj rast sot që ndonjë burrë dikush 40 vjetë u kon i drejt, masi i ka mush 40 vjetë, ja ka nis me u bo dallaverxhi, nuk, unë nuk di si rasti, as, as nuk ka mundësi, domethënë me ndodhë. E, e dyta, pse kish kon motivi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për me rrejt? Cili ish kon motivi? Pse kish pas nevojë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me rrejt? Ja për me marr famë, ja për me marr pare, ja për me marr pushtet, për qëto arsye. Krejt qëto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka marr, po i ka hup përkundrazi. Në Mekë 13 vjet, domethënë është persekutu. 13 vjet është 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 maltretu bashkë me besimtarët tjerë. Edhe përhapja e islamit e madhja ka ndodhur masi ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Forcimi i shtetit islam ka ndodhur masi ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo sa u kon gjallë. E qysh ka mundësi dikush me lujt mashtrimin për 23 vjet, ndërkohë që nuk po e merr asnjë fryt prej fryteve të zakonshme, të cilat i i i, i kanë qejf me marr mashtruesit. Tjetra është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç Kuranit e ka edhe hadithet. Pra është Kurani, që ka thënë kjo më ka më shpall prej Zotit, edhe janë hadithe që janë fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe që edhe ato janë shpallje prej prej Zotit, mirëpo nuk lexohen në namaz. Pra edhe hadithet, besoj që keni marrë me hoxhën mësim, janë shpallje prej Zotit, të cilat nuk lexohen në namaz. E qysh ka mundësi qaq shumë me dallu gjuha mes Kuranit edhe hadithit e me kon me i thon i njëjti i njëjti njeri të dyja. Vallai nëse e merr edhe lexon një hadith, Domethënë, edhe mundohesh me lexu me mekam sikurse të Kuranit, me e knu, pra, sikurse Kuranin. Vallai dallon. Cilin do hadith merre, edhe cilin do ajet merre, menjëherë e din thuja që kjo është Kurani, që kjo është. Edhe për ata njerëz që shumë pak kanë ngu Kur'an, edhe për ata njerëz që shumë pak janë marrë me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe tjetra është që janë realizu krejt profecitë apo parashikimet e Kuranit, krejt që kanë pas, domethënë, që i ka parashiku Kurani, Që ato që kanë ndodhë janë realizu qysh e ka thonë Kurani. Që ato që s'ka ndodhë, s'ka ndodhë e kundërta hala. Domethënë nuk është demantu në asnjë formë. Edhe e fundit, edhe pala tjetër e pranon, pra në shumicë ata që janë korrekt, e pranojnë që Kurani nuk ka burim njerëzor edhe pse nuk e besojnë. Domethënë edhe këto ka dëshmi të dëshmi të shumta, unë në fund ja u kom lënë referencat dhe mundni me ju kthy nëse ju intereson, mirëpo, për shkak të kohës vazhdojmë inshallah me dyshimin e dyshimin e dytë. A ka dikush pyetje për dyshimin e, e parë? Jo. Alhamdulillah, me qëllim është, me thënë, me rëndësi është, edhe qëllimi është me kuptu replikën edhe dyshimin nëse kupton mirë s'ka dert. Mirëpo me kuptu dyshimin e mos me kuptu replikën, kjo na qet problem. Pra nëse e kupton dyshimin, e nuk e ke kuptu replikën, përgjigjen, nalem, sepse kjo është shumë rëndësi. Nuk, nuk muj me u çu prej këtu hit me dyshime. Tu do me u çu me, me bindje. Masi ta krymë do me konë ma të bindur e jo me ma shumë dyshime. Dyshimi tjetër është, Kurani a ka mospërputhje. Pra, disa prej, prej këtyne pretendojnë që Kurani ka mospërputhje. Diku thot ndryshe, diku tjetër thot ndryshe. E, t'ish kon prej Zotit, në bazë tyne, po edhe për neve, edhe na themi qështu. Nëse Kurani është prej Zotit, na besojmë që është prej Zotit, s'ka mundësi me, me konë me një vend ndryshe, me një vend ndryshe. Nuk ka mundësi me u konstatu senet e, senet e ndryshme. Vetë Allahu thot Kur'an, "Wa law kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Sikur t'ish kon prej dikujt tjetër përveç Allahut, atëherë kish pas ndrysh kundërshti të shumta. Edhe këto mujmë nda në tre kategori në Kur'an fisnik. Janë kundërthënie doktrinore ose rrëfimore, E dyta abrogimi apo që dje e përmendëm pak që është neshi, pra kur një rregull anulohet me një rregull tjetër, ose mospërputhje me veten e deklaruar të Kuranit, Kuranit fisnik. Ë, nëse marrim si shembull që cilin e përmendin këta që e pretendojnë këtë lloj të kundërthënieve, që është kundërthënie doktrinore ose rrëfimore, thonë që Allahu i madhëruar në Kur'an thotë, Zoti ju është Allahu që i krijoi qiejt dhe tokën për 6 ditë. Por kjo është ajeti në surën Al-Araf, ajeti 54. Me një ajet tjetër, Allahu i madhëruar është ajeti më i gjatë, thotë, Vallë, a me të vërtetë ju e mohoni atë i cili ka kriju tokën në dy ditë, edhe sajoni zote të barabartë me të. Me, me atë. Ai është zoti i botëve, i krijoi, ai i krijoi në tokë male të palëvizshme që ngrihen lart, e bekoi atë dhe përcaktoi në të furnizimin për banorët e saj me masë për katër ditë. Pra 2 edhe 4 që 6. Për 4 ditë. Ky është shpjegimi për cilin ata që për, për të gjithë ata që e pyesin. Pastaj ai iu kthye qiellit që ishte në gjendje të mjegullt e i tha atij dhe tokës, ejani të dy me hir a me pahir, ata u përgjigjën erdhëm me gjithë dëshirën e të bindur. Ai krijoi shtatë qiej në dy ditë dhe çdo gjë në dy ditë, pra domethënë u bënë tetë. 6 dhe 2, 8. Dhe çdo gjë qiellit i caktoi detyrat e tij. Qiellin më të afërm ne zbukuruam me yje të shkëlqyer edhe vazhdon ajeti. E rëndësishme është, pra në fillim thotë Allahu i madhëruar, ai krijoi qiellin edhe tokën për 6 ditë në Araf. Këto janë surat ajetet në surën Fusilet, ku Allahu thotë pra e ka kriju tokën në 2 ditë, edhe pastaj vazhdon thotë e ka kriju tokën malet e palëvizshme që ngrihen lart dhe kështu me radhë për katër ditë, edhe pastaj thotë i ka kriju qiejt për dy ditë. E kanë ardhur tash këta që e kundërshtojnë, kanë thënë që këtu kokën 8 ditë. Në një ajet ka thënë që e ka kriju për 6, e këtu nëse i numërojmë 2 edhe 4 edhe 2 bëjnë bëjnë 8. Në Bibël është për 6 ditë. E thotë që kur e ka marrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ju ka pshtjell, një herë e ka bo 6 ditë, pastaj e ka bo 8 ditë. Cila është kundërpërgjigja që muj me dhënë këtu? A ka dikush? Me të thonë dikush qështu është në Kuran, çka i thu? I themi që uh, dy ditë e para, Allahu i madhëruar thotë e ka kriju tokën. Pastaj, që ky dy ditëshi është brenda katër ditëshi tjetër, sepse prapë thotë që ka kriju tokën edhe malet në të. Pra, komplet krijimi i tokës dhe çka ka pas nevojë për njeriun ka zgat 4 ditë. Mirëpo nëse don, hala pa u bo gati për njeriun, hala pa malet, hala u shkon vetëm 2 ditë. E qiejt edhe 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 domethënë qiejt edhe yjet që i ka kriju janë kon për për dy ditë tjera, e kështu i kanë bërë 6 ditë. Pra 4 ditë janë për tokën edhe me përgatit gjithçka që i duhet njeriut, njeriut edhe 2 ditë janë tjera për qiejt. E nuk janë 2 plus 4 plus 2. Ha? Sikurse dikush me thënë, me, domethënë tash me ardhë dikush dhe me na i numru neve, me thënë, me më pytë mu në Zvicër, çka keni majt atje ders apo ligjërata, me thënë, kena pas dy net tribunën, edhe kena pas dy ditë seminaret. A, domethënë, katër ditë i keni pas. Po, më brenda qëtyne, u konë edhe, ose me ardhë dikush, me thënë, po, unë i kom pas dy ditë për Kuranin, dy ditë i ka pas Vedati dhe dy ditë i ka pas Hoxha Mirësim. A, domethënë, gjashtë ditë i keni majtë. Jo, jo, po qëto brenda dy ditëve janë konë edhe këto pjesë, pjesë tjera. Pra, kjo është keqkuptimi i, i qëllimshëm. Apo, një shembull tjetër të cilin e përmendin, ka të bëjë edhe me numrin e engjëjve, ato as nuk e kom, nuk e kom pru këtu, për shkak që domethënë është keq është qaq e qartë sa që nuk ka nevojë domethënë as më marr me to sepse po shihet që është e, e manipuluar ku Allahu flet. për grupet e ndryshme të engjëjve, diku i përmend 4, diku i përmend 8, e thot a janë 4, janë 8, janë 4 në një vend dhe 8 janë në vendin tjetër. Edhe shembulli i tretë është Allahu i madhërum thot në Kur'an, ne kemi kriju njeriun prej një balte të thatë marrë nga balta e zezë. Diku tjetër thot, është ai që ka krijuar prej ujit njeriun. Diku tjetër thot, ai ka kriju njeriun prej një pike fare. A nuk e mban njeriu se nuk e kemi krijuar atë, nëse ne e kemi krijuar atë, kur ende nuk kishte asgjë. Pra, këtu përmenden katër. A u kriju njeriu prej balte? A u kriju njeriu prej farës, prej pikës farës? A është kriju njeriu prej ujit? A është kriju njeriu prej asgjëje? E tash vijmë këta thotë që këtu ka kundërthënie mes ajeteve. Nëse i merr këto ajete me njërin tjetrin, e sheh që nuk janë të gjitha të njëjta. Çka i themi ne? A ka dikush përgjigje? A po? Po? Për shkak që pjesa më e madhe e qelizave tona janë prej ujit, e kjo është zbulu tash, po kjo është në favorin tonë, diku 80%, rreth 80% të qelizave janë të përbërme prej ujit, po? Prej kurgjojit? Secilin prej neve, kurgjo s'jena konë edhe na ardhë n'jetë, edhe Allahu i madhërum na ka kriju prej, prej pikës që krijohet secili njeri pra në këtë formë përveç Ademit a.s. Tjetra është, po, po ecim pak ma shpejt të këto dyshime edhe pse kom pas qef me ec ma kadale, po pe shoh që e kom konsumu kohën, te abrogimi. Kjo ju ka interesu domethënë edhe dje, andaj po nalim edhe, edhe, edhe te kjo pjesë. Uh, Allahu i madhërum, edhe, edhe pse dje e kom shpjegu mas, mas, mas mësimit, pra pak kena, kena fol për të, Allahu i madhërum pra disa prej argumenteve, disa prej dispozitave i ka përshkallëzu. Domethënë edhe shembulli i mirë gjithmonë, pse është ma i, ma i lehtë për me u kuptu, është shembulli i uh, alkoolit. Pra, fillimisht është leju përdorimi i alkoolit, pastaj është ardhur një ndalesë ku është ndalu pirja e alkoolit apo gjendja e dehur për me fal namazin, edhe pastaj ka ardhur urdhri, urdhri i prerë në Medine që me ju largu tërësisht alkoolit. Tash ata të cilët thonë që ka kundërthënie në Kur'an thotë qyre këtu lejohet në, me pi alkool, po veç mos me shku në namaz, ndërkohë që në anën tjetër thuhet që nuk lejohet aspak. Nëse i marrim këto ajete edhe analizojmë, atëherë shohim që Allahu i madhnum disa prej çështjeve, dispozitave, të cilat ka pas nevojë me përshkallëzim për kohën kur është zbrit Kurani, i ka zbrit në qatë formë. Pastaj na ka tregu në ajetet e tjera të Kuranit, për shembull në ajetin ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Për çdo ajet të Kuranit që ne e shfuqizojmë apo e bëjmë që të harrohet, ne, ne sjellim ndonjë tjetër më të mirë ose të ngjashëm me të, a nuk e di ti se Allahu është i fuqishëm për të bërë çdo gjë. Pra, një pje, një dispozitë e cila ka qenë aktive për një kohë të caktuar, deaktivizohet për shkak që për qatë dispozitë po s'ka me pas nevojë deri në ditën e gjykimit. E Allahu e din nevojën e njerëzve prej momentit të krijimit e deri në ditën e gjykimit edhe mas ditës së gjykimit çka ndodh pra në pafundësi. Rrjedhimisht Allahu i lartësuar e ka përcaktuar më të mirën për njerëzit. Për qatë kohë, gjatë shpalljes së Kuranit, më e mira për një etapë u kon qajo dispozitë. Qajo kohë ka kalu më dhe nuk kthehet. Prandaj Allahu e ka pru një dispozitë tjetër. Këtu nuk ka kundërthënie. Këtu nuk ka kundërthënie. Këtu ka përshkallëzim të rregullit, përshkallëzim të dispozitave. Madje edhe sot shtetet moderne kanjëherë i vendosin ligjet në mënyrë të përshkallëzuar. Pra e vendos një normë. Thot deri 3 muajt e parë ka përjashtime, ligjin e kina bo, po nuk hyn në fuqi edhe 3 muaj. Pastaj thot, mas 3 muajve vjen faza e parë e aplikimit të ligjit. Ma edhe 3 muaj tjera vjen faza tjetër e aplikimit të ligjit. Kurkush nuk thotë që shteti është në kundërshtim me ligjet e tij. Kurani takon shembulli më i lartë, Allahut i takon shembulli më i lartë. Pra, të nuk mund me pretendu kundërshtim. Kundërshtimi i shkon sikurse të shikon aktive të dy këto rregulla. Me të thënë Allahu pa me të urdhru, e ke haram alkoolin në secilën situatë, edhe në të njëjtën kohë e ke haram me kon i dehun me shku në, në me shku në namaz. Pra, me kon dy rregulla aktive, të njëjtën kohë, kjo i shkon kundërshtim. Se tash më tregua, e kom veç për namaz apo e kom gjithë. Se nuk je je në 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 mes dhe nuk e ke të qartë. Ë tjetra është Po. Po, po. Për shembull, se unë kam do hadithe të cilat i kam dëgjuar më herët, po. nuk kam kështu. Po, urdhno, urdhno. Çështja për shembull, çështja e gurzimit. Po. Që thua që është ajet i abroguar. Jo, po çështja çështja e gurzimit nuk është i abrogum, po është vetëm për situata të caktuara. Po, a më po, kjo pyetja a ka pjesë e Kuranit apo jo? Ë, pjesë e Kuranit në nuk më kujtohet, a është ajet në Kuran Vedat gurzimi? Po, pra është prej prej, prej hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, megjithatë nuk është pjesë e abroguar tek tek hukmi, tek dispozita. Te dispozita është e aplikueshme ashtu që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në rastin e zinas kur e bën një i martuar, pra aplikohet kjo dispozitë, qysh ka ndodhur me sahabiun edhe atë grua e cila ka shkuar edhe është rrëfy, pastaj kjo ka qenë pjesë me cilën është shpërla. Po. Domethënë nuk kena në Kuran diçka e cila ka ka zbrit në Kuran dhe pastaj është larguar apo ka ndryshuar. Jo, nuk ka kurgjo prej Kuranit që i është shpall Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe sot nuk është në Kuran. A e ke qartë? A është kjo pyetje? Po. Pra nuk ka ndonjë ajet që Allahu ja ka shpall Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me cilën do mënyrë të shpalljes, e sot na nuk e kena në Kuran e atëherë u kon. Kjo nuk ka. Domethënë, kjo nuk ka asnjë pjesë, gjithçka që ka zbrit është në Kuran. Mundet me kon e abrogum, e shfuqizume, se abrogimi është shfuqizimi, jo shlyerja. E qartë? Tamam, elhamdulillah. Mirë. Edhe pjesa tjetër është ajo që e përdorin, thonë mospërputhje me vet ato që deklaron Kurani, edhe këtu e përmend një ajet që është në surën Ali Imran, ku Allahu thot disa ajete janë qarta dhe me kuptim të drejtpërdrejtë, ato janë themeli i librit, kurse disa tjera janë krejt, jo, jo krejtësisht të qarta. Pra muhkem edhe muteshabih. Gjithashtu në ajete tjera përmendet që Kurani është Mirë. Kurani është uh, i qartë edhe sqarues. Tibjanen li kulli shej, pra është sqarues për gjithçka. E kur t'i merr domethënë këto ajetet në këtë formë, thotë qysh ka mundësi Kurani është i qartë, është sqarues, e në anën tjetër thotë disa ajete janë qarta, disa ajete janë të paqarta. Që kjo qartësia dhe paqartësia e ajeteve e, janë në raport me nevojën e njerëzve për to. Ajetet për cilat kanë nevojë krejt njerëzit, ato janë qarta për krejt. Ajetet të cilat kanë nevojë specializim, ato janë qarta për dijetarët. Edhe një pjesë e ajeteve munden me konë të paqarta për shumicën e njerëzve ose për gjithë, në veçanti nëse flasim për ajetet të cilat janë të njohura sikurse huruf el muqatta apo shkronjat e ndara. Për këto ka mendime të ndryshme dijetarëve, mirëpo nuk e dimë me siguri. Kjo na tregon neve që Kurani fisnik i ka disa pjesë. Pjesa e cila i duhet gjithëve është e qartë për gjithë. Pjesa e cila është e specializuar për dijetarët, ajo është e veçantë vetëm për dijetarët, edhe duhet me marrë specializim. Sikurse dikush me thonë, ë uh, shkenca e raketave nuk është e saktë, për shkak që unë nuk e kam të qartë. Ti nuk e ke të qartë për shkak që nuk e ke specializimin e duhur për me për me kuptu. Po me u kon që i, i merr shkenca tjera të cilat duhet mi pas, atëherë kishe kuptu edhe edhe kët kët shkencë. Ë uh, unë e kom kalu kohën, por nuk e di a muj mi kalu tjerat me marr vetëm një shembull. Për shembull te Kurani edhe edhe shkenca është dyshimi i tretë, ë uh, atëherë e keni këtë materialin që e kom bo gati, edhe inshallah i ktheheni, e, mundi me lexu nëse keni ndonjë pyetje ma drejtoni, e ju përgjigjem kurdo që ka që ka mundësi me ju përgjigj. Ë mirëpo për shkak të kohës nuk mundem me vazhdu tek Kurani dhe shkenca. Kurani edhe autenticiteti i tij, këtu po du me përmend njërin prej fakteve apo zbulimeve të kohës tonë është që ë në Universitetin e Birminghamit në Londër i kanë çu disa prej shkrimeve të kohës së halifëve, domethënë, a kon, domethënë nuk mundet me u precizu saktë, a kon kohën e Abu Bekrit, a kon kohën e Omerit, a kon kohën e Othmanit, por daton domethënë shumë herët, edhe është vërtetu shkencërisht me, me duke përdorur metodën e karbonit, është një, një metodë që përdoret, e kanë vërtetu shkencërisht që që ajo e shkrume është pikërisht prej prej qësaj kohe. Domethënë edhe, edhe është një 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 vërtetim i cili është bërë në nëse s'gaboj në vitin 2015. Pastaj i kena ekstremistët perëndimor si Goldziher, Schacht edhe Krone Cook këta që janë. Këta zakonisht, domethënë i kanë sulmet ndaj islamit krejtësisht pabazume, interpretime arbitrare. E pastaj nuk ja vlen edhe me jau, me jau kthy me argumente se interpretimin ai që ta bën është komplet jashtë çdo konteksti. Për shembull thotë që nuk kena asnjë fakt që Kuranin që ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i njëjti me Kuranin që kena na sot. Ndërkohë që testet. e, e karbonit në Birmingham ta kanë ta kanë saktësu qëto. Tjetra, muslimant shumë gjithmonë janë kon me numër tepër të madh të hafëzëve, të cilët një brez e ka mësu edhe ja ka tregu tjetrit. E nuk ka pas mundësi, që tash janë Whatsappet, e janë internetet, e kanë komunikim, nuk ka pas mundësi me ditë si ai në Afrikë, si ai në Azi, si ai në Evropë, njëjtin Kur'an me thon, edhe secili me shpik apo me ndryshu në formë të njëjtë që mu ndryshu Kur'ani fisnik. Pra, diçka është e, e pamundshme, prandaj pretendimet e tyne, këtyne ekstremistëve që janë perëndimor, e ki studiues tjerë të cilët janë jo besimtar, prap. Te One S e Robinson e Peters, ky është ateist, domethënë. Këta vetë thonë që jeni domethënë larg realitetit, jeni tokë të bukës me me një farë fjale. Pra, jeni larg secilit realitet, sepse s'ka mundësi me kontestu që që ato që e ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është e njëjta këto që e kanë muslimanët sot. Brenda përmbajtja pastaj është muhabet, muhabet tjetër. Edhe ë dyshimi i fundit që kam dashur me përmend, Kurani dhe vlefshmëria e tij edhe sot, këtu ë përmenden disa dyshime, përmendet shumë dhuna edhe lufta në Kur'an, edhe i marrin dhe i shkëpusin ajetet. Për shembull thonë, Allahu thotë në Kur'an që nuk ka imponim në fe. Në anën tjetër, Allahu thotë në Kur'an që kudo që i gjeni jobesimtar, kapeni edhe myteni. Po thotë, këtu ka kundërthë, kundërthënie. Po kjo është me nxjerr prej kontekstit. Kjo është me nxjerr jashtë kontekstit. Në kohë lufte, Ajo duhet mi marrë ajetet e luftës. Në kohë paqe, duhet mi marrë dhe mi apliku ajetet e paqes. Edhe kjo është me gjithçka dhe me, me fjalët e secilit njeri. Pra, se, na, na nuk e kena larg, veçanti populli jonë, pra nuk e kena larg luftën me, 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 me shkije që e kena pas. Nuk e kena larg. Domethënë, qatë herë u konë koha për me luftu, se është dashë me mbrojt vatanin. Është dashur me mbrojt nderin e shtëpisë, është dashur me mbrojt pragun e shtëpisë, është dashur është dashur me mbrojt vendin tonë. Mirëpo që tash mu çu dikush me luftu në Kosovë, domethënë i them i themi ti s'je normal. Për shkak se ti tash jena në kohë të paqes. E kjo është njëra prej prej dyshimeve që i vendosin, edhe thonë që nuk është i vlefshëm Kurani sepse fton luftë. Fton luftë në rrethanat e luftës, edhe fton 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 paqe në rrethanat e paqes. Tjetër është, thotë ju thoni që nuk ka dhunë fe, ndërkohë që nuk lejoni fe tjetër. Edhe kjo është e pasaktë. A i marrin për i marrin ajetet e xhizjes. Ajetet e xhizjes janë që Allahu na na mëson neve që kur të hyjmë në luftë me jobesimtar, ose me e fitu luftën, domethënë në kuptimin që me u me u konvertu ata në musliman, ose duhet me pagu xhizjen që është një lloj e taksës, në mënyrë që me jetu në shtetin islam. Mirëpo kjo është diçka që është e rregulluar sot në krejt shtetet. Domethënë përkundrazi Islami e ka ka e ka i ka parapri kësaj. Pastaj zgjidhja që i jepet një jobesimtari ose beso ose paguaj taksën është për arsye shumë praktike. Pra, ose ose e, beso, edhe nëse duhet me mbrojt vatanin, je në radhët e ushtrisë muslimane, ose mos beso, rri në fenë tënde, po paguje që s'je tu ardhë me rreziku jetën tënde. Pra qysh ka mundësi na krejt me rreziku jetën për me mbrojt paqen dhe qetësinë, ndërkohë që ti je tu nejt në shtëpi tënde dhe nuk don as me e pagu një taks shtetit për këtë arsye. Edhe në fund të ajetit thuhet wa hum saghirin dhe ata janë të poshtruar, e shumë prej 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 atyre që e kanë konstatuar kanë thënë në rregull, këtë shpjegim po e pranojmë, po këto të poshtruar pse me kon të poshtruar. E dijetarët si si Taberiu dhe të tjerë kanë thënë që nuk bon ata që janë në të sigurt prej muslimanëve që jetojnë jo besimtarë që jetojnë në mesin e muslimanëve me i poshtnu njerëzit. Mirëpo duhen me kon të poshtruar në drejt autoritetit të shtetit me pranu autoritetin e shtetit. Kush sot nuk është i poshtnuar para shtetit, autoritetit të shtetit. Pra, gjithë ne jemi të poshtruar para autoritetit të shtetit, në kuptimin e asaj që na jemi të bindur ndaj secilit vendim që e merr shteti. Se ndryshe pasojnë gjobët, ndryshe pason burgimi, ndryshe pas, pason përndjekja, e cila është rregullim shtetëror. Edhe e treta, si dyshim, i kanë përmend shumë çështje të grus. Edhe këtu pra, pastaj kanë përmend disa tema. Prej tyne për shembull kanë përmend poligamin. Qysh ka mundësi që me kon relevant Kurani ndërkohë që Islami e lejon martesën për burrin me katër gra, ndërsa për gruan vetëm me një burrë. E kanë përmend gjithashtu trashëgiminë. Qysh ka mundësi që Kurani me kon i vlefshëm edhe sot kur gruas i takon një hise ndërkohë që burrit i takojnë dy, ose qysh ka mundësi që përmendet shumë ajeti ku o, i lejohet burrit me godit grun. Pra, ajeti që që përdo, që përmendet në Kur'an, e këto i marrin edhe si shembull me kallzu që Kur'ani është jashtë kohës, është i dalun prej kohës. E, I marrim shumë shpejt mi mi mi, mi kalu prej këtyne. E para, nëse e marrim sa i përket poligamisë. Duhena me ditë që në kulturat e ndryshme, e në veçanti në kohën e shpalljes së Kuranit, po edhe sot, numri i, i, i grave me të cilat mundet me u martu një burrë nuk u kon asnjëherë i kufizum. Pra kulturat e ndryshme nuk ka pas ndonjë kufi sa mundet me u martu burri me sa gra mundet me u martu. E kundërta pse s'ndodh është shumë e qartë, s'di sa ka nevojë me e qartësu as. Domethënë, lindin problemet e atësisë, natyra e gruas edhe kështu me radhë, pra nuk nuk është as temë e diskutimit. Mirëpo, pse e ka kufizuar Islami në katër, sepse e ka pa që qaty është kufini, që nuk ka mundësi me shku përtej saj edhe e ka bo si maksimumi, gjithashtu e ka rregullu një çështje të parregulluar. Ka thënë nëse don një burrë me u martu me një grua të dytë, duhet me kon i drejtë si me të parën sikurse me të dytën. Don me marrë të tretën, duhet me kon i drejtë si me të parën, si me të dytën, si me të tretën. Pra, drejtësinë e ka kushtëzu. E ka thënë, nëse s'mundesh me kon i drejtë, atëherë rri, rri me një, me një grua. Gjithashtu, edhe kena thënë që Kurani apo Islami në përgjithësi është universal për krejt kulturat. E nëse ti nuk e ke në kulturë me marrë më shumë se një se një grua, në rregull, rri me një grua, nuk e ke kurrfarë detyrimi. Ose nuk e ke ndonjë sevap më të madh, as kurrgjë. Domethënë nuk ka shtytje në këtë drejtim. Mirëpo nëse jemi në një kulturë ku mundesh me marrë më shumë se një, atëherë domethënë e ke të lejuar me Islam, mirëpo e kufizum në katër gra. Nëse marrim pjesën e trashëgimisë, Islami e ka ngarku burrin me kujdesin për familje e jo gruan. Gruaja nëse ka një pasuri, i takon asaj me mbajt për vete. Ndërkohë që burri është i detyruar me ushqy gruan, me vesh, me ja siguru vendin, pra banimin, gjithashtu edhe fëmijëve. Prandaj edhe trashëgimia pastaj ndahet. Më herët gruaja s'ka pas trashëgimi hiç. Madje te na hala nuk e ka hiç. Domethënë me ligj e ka, Mirëpo me me marr gruaja, domethënë bëhet bëhet potere e madhe. Në shumicën e vendeve, fatkeqësisht. Ndërkohë që me Islam është po e merr, mirëpo e merr me drejtësi aq sa i takon. Sa i përket goditjes, duhena me ditë që këtu janë përmend disa faza në te ky ajet. E para është përmend, ka thënë që burri duhet me e këshillu gruan. E kush mundet me dhënë këshilla? Dikush që din me këshillu. Nuk mundet naj laper me dhënë këshilla grus, domethënë, dikush që vetë nuk është, nuk mundet me ju drejtu dikujt tjetër me këshilla. Dikush që s'di, nuk mundet me ju drejtu tjetër kujt me këshilla. E nëse për këshilla duhet me kon i kualifikum, çka jau merr mendja pastaj për këto faza tjera? Faza e dytë është që me nda prej shtratit, edhe e treta është me goditje të lehta të cilat nuk duhet me shkaktu lëndime. Jo, nuk duhet me, me sakatu, po nuk duhet me shkaktu lëndime, s'guxon goditja me kon për me shkaktu lëndime, mirëpo duhet me kon mënyrë që me i tregu familjes, me, domethënë, me alarmu gjendjen që pas kësaj është veç ndarje, pas kësaj veç prishet familja. Domethënë, pas kësaj, kjo është e fundit. Madje edhe kur vjen që aty, zakonisht më përfundon me, me ndarje, sepse, uh, mirëpo, nëse është një mënyrë me, me shpëtu martesën, edhe me tregu që gjendja është shumë serioze dhe shumë e rëndë, edhe, domethënë, e, e bon një goditje të vogël, sa me tregu që kije parasysh oj, oj grue se qëtu mbaron çështja, atëherë domethënë nuk mund me akuzu që Kurani të fton në dhunë. Përndryshe, përkundrazi, nëse dikush nuk është i kualifikum për me, me bo fazën e parë, nuk kena mundësi me thënë që është i kualifikum, pastaj me ushtru edhe dhunë ndaj, ndaj grus. Pra, dikush që nuk ka mundësi, i themi që ti s'ke drejt as me këshillu, qysh kena mundësi me i thënë që ti ke drejt me, me rreh grun. Domethënë Allahu na rujt, pastaj vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kurrë nuk e ka rreh asnjë prej grave të tij. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dëgjuar që disa prej burrave i, i ushtrojnë dhunë ndaj grave të tyre, ka thënë ata nuk janë njerëz më të mirë në mesin e juaj. Pra mos i merrni për model, mos i merrni për udhëheqës, njerëzit e tillë, prandaj për duke i marrë parasysh gjitha këto, unë besoj që bëhet e qartë që Kurani fisnik në asnjë formë nuk mundet me u cenu autoriteti i tij, qoftë si forcë argumentuese, e qoftë si vlefshmëri universale për gjitha kohët edhe për gjitha vendet. Për gjitha situatat nuk ka zgjidhje më të mirë për njerëzit se sa dispozitat e Kuranit fisnik, e cilat kuptohen pa dyshim duke i bashkangjitë edhe sunetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe shpjegimin e dijetarëve. Unë ju kërkoj ndjesë për zgjatje, mirëpo jam mundu me përmbledh në mënyrë sa më të shpejtë dhe sa më të shkurt mendjen teme, megjithatë është zgjat. Materialet i ka, ja kom dërgu dikujt prej, besoj që janë janë në grup, kështu që pjesën tjetër inshallah e lexoni. Nëse keni ndonjë pyetje, Tash urdhëroni, nëse gjatë leximit ju lind ndonjë pyetje, atëherë mundeni me më kontaktu. Allahu ju shpërbleft për dëgjim edhe Allahu na bëftë prej atyre të cilët nuk i ndahen Kuranit fisnik në asnjë moment të jetës së tyre, aty e gjejnë qetësinë, aty e gjejnë rahatinë, aty e gjejnë prehjen, edhe aty e gjejnë inshallah shpëtimin. Sallallahu ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, walhamdulillahi rabbil alamin.